Emisioni Papirus këtë të ejnë prej orës 17:30 ju prezanton romanin fitues të çmimit për veprën më të mirë letrare në prozë të botuar në vitin 2013 që ndan Ministria e Kulturës e Republikës së Kosovës. Si vjet këtë çmim e mori romani Krokamat i shkrimtarës Drenusha Zajmi Hoxha. Pse romani mban këtë titull? Cilat ngjarje dhe dukuri në shoqëri trajtohen në këtë vepër? Cilat janë veçoritë e romanit Krokamat që i spikati juria? Përgjigjen e merrni nga biseda me antarin e juris, studiuesin dhe kritikun letrar Begzat Baliu. Po ashtu ndiqni interviste me vet autorin Drenusha Zajmi Hoxha. Sjellim dhe mendimet e një lexuese për romanin. Ndiqni emisionin Papirus këtë të enjte në orën 17:30 me gazetaren Arjana Çaka.